Mbrëmjen e djeshme Kiara Tito kishte një avantazh duke qenë se është lider e shtëpisë. Vëllai I madh I tregoi një klip me disa lajme të shkruara për të, ku përfshiheshin edhe reagime nga dy ish banoret Kevina dhe Efi, mikesha e saj Klea Huta dhe motra e oltës Gerta Gixhari. Efi del kundër Kiarës, I erdhi I natë se humbi lojen, ishte një lajm. Kevina hedh kunja për Kiarën pasi u bë lidere, shkruaj në lajmin tjetër. Kevina ironizon Kiarën, Kiara përkushtohet në punët e shtëpis, fiks si dashuria e pastër që ka për Luizin. Motra e Olta Gixharit rendit arsyet pse lidhja Kiara Luiz nuk do të funksiononte jashtë Bigut, ishte lajmi që pa Kiara për Gerta Gixharin. Kritika për dhëndrin, Klea Huta flet si shoqja e Kiara Titos, ishte një tjetër lajm që Kiara shikoi për mikeshën e saj. Këto lajme I ka komentuar edhe Luizi teksa po bisedonte me banorët pas përfundimit të spektaklit. Luizi u shpreh sot se vajzat nuk e kanë llogaritur se kur të dalë nga Big Brother, do e jap edhe ai ndonjë koment me sarkazëm dhe humor. Lidhur me këto, Kevina, Efi, Klea Huta, motra e Gixharit, nuk kanë llogaritur diçka. Unë me portalet nuk merrem kur, me lajm portali. Tani, këto të katërta nuk kanë llogaritur diçka, që a do dal herët avon prej kësaj shtëpie. E do e jap edhe unë një koment, po koment alla Luizi që e kam me sarkazëm, me humor. Nuk e kanë menduar këtë, tha Luizi. Kiara I tha që të mos fliste më, pasi ishte mërzitje e momentit dhe tani ka kaluar.